Dua të uroj vlazrisht mirëseardhjen. Të gjithë përfaqësuesve të partive shqiptare as Shqipërisë. Më duhet të çoj për arsye të simpatisë zveçantë personale, cilën e kam dhe nuk e fsheh. Dhe prandaj dua ta përshëndes nominalisht liderin e vetëvendosjes, mikun tim, mikun ton kokfort Albin Kurtin. Dhe po ashtu dua të përshëndes dhe një mik tjetër. Edhe ai prap me kokën Menduh Thaçin. E çmojmë shumë ardhjën tuaj, të gjithëve ju, nga Kosova, Maqedonia dhe Mali i Zi në Kongresin ton, ashtu si çmojmë padyshim edhe praninë e të gjithë partnerëve të tjerë të Aleancës për Shqipërinë Evropiane në këtë Kongres.